Thot një pyetje, selam aleikum, jam si gjendje dhe depresioni, që një vit e më shumë. Ju më kanë të një hoqë, më ka tha mu su mërzit, s'ka mujtë mi largu, tani pa ta shku dytën herë, më pa ta thanë, veç vezvej se ki, largoj s'pata, mujtë mi largu. Pa ta ranë gjendje depresioni, tash jam të e përdor terapi me tenis psihiatër, zdi pse kjo, a ka trajtim tjetër, a duhet me bërë rukje edhe koka po më pihet, po haroj edhe punë kur po janë, po kam vezvese dhe po më vim vezvese, më këshilla. Allah të dha shëndet. Allah të largoh të gjithë dhimbje të këto cytë, këto vezvezet nga trupi dhe nga zemë dhe nga gjoksja. Fillimisht duhet të shkojsh tek mjeku, edhe konsultohesh, edhe shikon çka po të thotë. Pastaj përmbajo porosive dhe këshillave që t'je. Mundoj me paprikshmëri. Po në anën tjetër, nëse ka nevoj, do të shkojsh atë tek do një hoqë, e cilë të banë një trajtim, një terapi, në përmjet Kur'anit dhe sunetit. Shërim dhe kurim në përmjet Kur'anit dhe sunetit për këto vëzvesit nështëta shpirtërore, psiqike, stresin, depresionin, mërzien, vëzvesit, cytjet, anthet. Mirë për do të folin nga ta fushën teme, në atë anën teme, në sferën teme, të këshëlloj të bajsh dhikër për bindjën e Allahut. Do shta fillim, nuk do të ketë efekt, nuk reflekton. Mirë po me ko, nëse vazhdojnë, gjdo dit, për një javë ke për të bajsh efektin, se dhikëri për bindjën e Allahut e qetson, e stabilizon zemrë dhe gjoksin. Ela bi dhikëri laj, të të menjër kulub, Allahu ka thënë në Kur'an, vërtet, me përmendjen e Allahut shpesh stabilizohen, relaksohen, qetësohen zemrat. Nëse zemra dhe shpirti është rebelum, këtë rebelim nuk e stabilizon, nuk e ledhaton përveç dhikri përmendje Allahut. Këto përmendje përfshin shumë semen. Një ndër të është, duke përmendje, bëbo dhikër, e blej një libër që quhet Mburoja e Muslimanit, quhet një libër vogël, libër e xhepit. Ati përmendën dhe janë treguar shumë gjona se si bëhet përmendja Allahut. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Këtë formulë mësoje, thuaj edhe të, thuaj 20 herë, 30 herë. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Përmendni dhikrat që janë përmend. 1, 2. Dhikri nuk kupton vetëm se përmendja Allahut, po ka kuptimin edhe leximi i Kuranit, prezantimi nëpër mexhlise dhe tubime të ndëtura ku folet për hir të Allahut, duke prezantuar nëpër ligjërata dhe dersa. 2. Mendimi i mirë për Allahun, inshallah. Të kesh opinion të mirë ndaj Allahut. Nëse kultivon shumë këtë, se ashtu sikur që mendon rubi Allahun ka për ta gjej. Mendon se Allah është bujar, Allah është fisnik, është i but. Allah je. Allah i largon dhimbjet, smundjet, të lashat, vështërësit. E nëse kështu e mendon dhe kultivon, ke për ta parë rezultatin. Do t'ishtë ma i qetë dhe ma i mirë. Në pastaj, ndetja me njerëzit e mirë, largimi i gjunave, kjo të ndëbom, edhe njëna që është me hak të njerëzve, nëse i ki bon dhe njënit padrejtësi, i ki bo zullum, dënit familjes, grujës, fëmive, nanës, babës, vlajt, motrës, tezës, rrethit, i ki i nërhak, e ki ofendu, e ki shajt, e ki malkuar, ndoshta, a i të banluhut, e kundra teje, e duaj ati që ishbo pa drejt, zullum, pranuhot, me sa ti dhe Allah nuk ka perde, ande ruani, kujdes nga pa drejtësia, se pa drejtësia është e rrezikshëm, është erësim, dë një dhe erësim në botën tjetër. E nëse këto gjona ki parasysh, edhe ki në atër, me lejnë Allahot, duke mështet në Allahon në Gjereshano, edhe duke shpresu në Allahon, ka për të larguar të nga tal edhe, kemi shpresu në Allahon në Gjereshano se, edhe du të lutë me Allahon, që Allahon për të largu më të dhimbit të këto të lashe, e të zanësoj me rati, me qëtësi, me krenari, me mbure, edhe me gjdo sen që ka është pozitive në këtë dunja dhe botën të vitër. Allah i di më smirti. Qëfar në